Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. 13 vjeçarja goditet nga rrufeja teksa ishte në plazh duke pushuar me familjen. Në Greqi një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e djeshme në Kalkidiki, ku një vajzë 13 vjeçare ka humbur jetën pasi u zgoditur nga rrufeja. Familjarët e vajzës tregojnë se ishin duke u larë në Poseidi në Faro, edhe kur kanë parë bubullimat kanë dalë jashtë, kanë tentuar të shkojnë tek makina por nuk ja kanë dalë, pasi janë goditur nga rrufeja ndërkohë që vogëlusha ka mbetur e vrarë. Edhe pse ekipet e shpëtimit kanë shkuar më njëherë në vend ngjarje, nuk kanë mundur të rikthejnë në jetë vajzën e vogël. Mediat raportojnë gjithashtu se Kalkidikia është përfshirë gjatë ditës së djeshme nga moti i keq. Për ngjarjen në fjalë ka shkruar edhe vetë kryebashkiakja e zonës. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.